Ozan? A e mirë? Nuk jam keq. Si Renadet? Për shkak të gamzës budallaqës, ajo ka harruar t'i vendos frenat e karrocës. Për pak do të mbytesha, Ozan, do të mbytesha. Nuk më kujtohet për karroca ka ecur. Një orë më kanë bërë masazh në zemër, asgjë nuk më kujtohet. Në rregull, në rregull. Kaloj, nuk ka gjë. Qetëso. A ka dishka në lidhje me ne? Ende jo, Bir. Nuk kanë arritur. Në lajmet e mbrëmje do të tregojnë. Sigurisht që po. Para shtëpisë ishte e mbushur me gazetar. Sigurisht që do të qetëton. Kjo është një lajmë rëndësi për to. Për pak, vajza do të mbyte i non. Mirë që babi ka arritur në kohë. Po, Ozan, mirë që ka arritur në kohë. Unë mendoja se pas erdhjes të zonjës Gjysërën do të shkoj, por... A do të shkoj? Pse të shkoj? Ajo ka një mundësi të mirë në duar. Nuk shkon askund pa arritur qëllimin e saj. Çfarë qëllimi ka ajo, non? Ti nuk po vren asgjë, po, Ozan. Nuk e di se çka do të vërej. Non, a do të më tregosh çka do të vërej? Gjysërini ju përdor të gjithëve, Bir. Ja shiko, e ajo edhe ty të ka bërë për vete. Mos fol kot, no. Si ka mundësi ta bëj këtë? Çka po tenton të thuash ti? Ozan, zgjoh më. Hapi syt. Gruaja erdhi këtu dhe po jeton bashkë me ne. Ajo qëndron në këtë shtëpi. Këta nuk e sheh tani? Nën, ajo grua po qëndron këtu për shkak të azalit. A ka nevojë për një gjë të tillë? Unë erdha. Të gjithë jemi këtu. Të gjithë kujdesemi për të. Ti ja nuk the vetë se pasi të kthehesha unë se do të shkoj ajo? Nuk shkoj pra, pse nuk shkoj? A është e drejtë që ajo tani të qëndron këtu? Sigurisht që nuk është, nën. Por kjo është një situatë më ndryshe. Edhe ti e din shumë mirë këtë punë. A nuk e sheh gjendjen e azalit? Ajo nuk mund të ecë. Brenga e Gjysërinit nuk është azalli. Çka është, nën? Çka, babai? A këtë po tenton ta thuash? Ah, sikur të ishte vetëm babai, Ozan. Kjo grua dëshiron të merr çdo gjë që kemi ne. Në fakt ajo dëshiron të merr çdo gjë që kam unë. Nën po e tepron. Me të vërtet po e të pranë. Hazali ra në det, nën. Ajo mund të mbytej. Për këtë është nëna e saj këtu? A është kjo normale? Në rregull. Në rregull, ti ke të drejtë, po e teproj. Kjo gruaja është e pafajshme. Asgjë nuk dëshiron. Ajo nuk po tenton të na e merë gjithë çka që kemi. Por një ditë, nëse kjo shtëpi bëhet e saj, do të kujtohë se që ka të kam thënë. Në regull, Bir. Nën! Ato ti largojnë prej, ati e nuk ishin aty. Alo, Harun? Më në fund po thretë. Sigurisht që çdo gjë është në rregull, po të pres ty. Në sa ora do të vish? Do të vi të pres ty, prandaj. Mirë. Në rregull atëherë. Hajde, e më shpejt. Hajde, po e mbyll unë. Çka ndodhi? Çka tha? Kjo është puna e Sergejt. Hajde, dhe. Nuk dua ta përshtat, por edhe Sergej kur doli nga burgu në Ukrainë, njëjt si ti, në shtëpinë një njeriu që kishte bosh. Vallë, mos je maniak ti. A je sadist, sadist, a je psihopat ti? Ma thuaj. Vlla, çështja është serioze. Unë mendoj se erdhi koha e dur. Tregoj djalit për çdo gjë, se fundmi ai është djali yt. Mishi nuk ndahet nga thoj. Pastaj Gjihani është njeri i fort. Sigurisht që ai do të gjejë një zgjidhje.
Suat më suçmen dhe ti. Nëse e kupton Gjihani do të më vret mua. I tregove për bombon? Dhe i shkoj dhe nuk hynë në shtëpia për jo. Po, zotri Gjihan. A i më tha se ka një pun. Hipi në taksi dhe shkoj. Sigurisht. Sigurisht, faleminderit. Uf, për më thërët, tani qka do të them këti unë? Alo, si je birë? Baba, ku jeti kështu? Në të pani pëlluaj me shokot, hajde, hajde, sot ti e ke radhën. Shumë bukur, ti vetëm vazhdo, baba. Nuk më besoj. Vla, edhe ti e plakur më. Tani edhe nuk mund të gënjesh më. Çka do të bëj unë tani? Si do të shkoj në shtëpi? Si do ta shikoj Gjihanin në sy? Uf. A e pastrove? Hë? Ne nuk kemi edhe ndresa. Apo birim? Edhe bebe në shkatruj deri këtu. A janë këtu të afërmit e Ozga në gylpenarit? U zroni? Pacienti u zgjua, mund të atakoni. Aj, vla im? Një nga një, ju më vonë. Unë jam u trajtimoj. Shht, qëfar po bëngë shtu, qëfar bënë? A i kanë arrestuar vrasësin? Me vërtet? Nëse në ti e kishe treguar mbi emrin e vërtet të Nurajt, ata do të kishin arrestuar, por ti nuk e tregove. Unë, a kisha me në kokë, më ikën të gjithë me nga koka. Unë me ndova sa ashtu. Por shka këtjeta në një liu iku. Shkoj tani, pëllutronë për Gjermani. Atje nuk mund të arrestojnë. Ozkan, a je mirë? Ozkan, shiko, Gjani është këtu. Përshëndete, babi, mbirë. Përshëndete, ku është babi? Papa! Mund t'ju fusë brenda nëse dëshironi. Hajde, heja, heja. Ja. Ozkan, a je mirë? Shiko ka e sola këtu. Ozkan, ti je mirë, apo? Ozkan, të lutem që për shkak të babit mos më fajso mua. Shiko, më beso mua, se unë do të denoncoj babin tim në polici. Unë edhe ashtë dëshmin time në polici. Ata do të arestojnë, të premtoj ty. Ozkan, të lutem më shiko mua. Ozkan, të lutem. Largo ti këtu, largo. Ozkan, Ozkan, shpirti motrës vla imësie. Haj vla, pak të erdhin gjyra në ftyrë, mirje si duket. Ozkan, Ozkan, thuaj ditë që ka motrës të ndër shpirti motrës. Eja, motër mirë. Të pëf shakur ban ty. Të pëf shakur ban vla. Zoti i sërish të kthev të kurnë. Duhet të dil një ashtë. Kështu nuk bëhet vizite i sëmori. Pacienti mbeti pa frim këtu brenda. Shiko, si duke ti punon zemra këti. Dil, dil, dil. Merë pak aert pastër. A i punon zemra, që ka pëndodhë? Një premjere, a mund të shohë pak djalin tim? Sigurisht. Luani, kur ma në bëfësha për të jurë, o ta haksha fityre ti. Kur isha e vogël mi rregulloje shpesh flokët. Kurse ty nuk të pëlqente as pak. Kur hyre në shkollë të mesme më thoshe se unë nuk jam fëmijë, mund t'i rregulloj flokët vet. Zonja Gylseren, zotri Gjani ju pret juve dhe Azali në salon. Në rregull, tani mi rregullon flokët, sa të mbarojmë do të vim.
Ma jep shpirt. Çka po ndodh, Gjihan? Ulu, Dilara, dhe të flasim. Bi. Hazala dëshiron di? Lërm. Ashtu mirë jam unë kështu, nuk dua të mundohesh ti. Gjysera në lodhe. Po, Gjihan? Pre qastit që jemi njohur, kemi përjetuar shumë ditë të vështira. Ajo që përjetuam sot me të vërtet ishte shumë e frikshme. Shumë e frikshme. Vajzim e bukuroshe, për pak do të mbytej në ujë. Ne kishim fat. Gjansu në tregoj dhe ne arritëm në kohë dhe e shpëtuam ato. Para derës së shtëpis kishtë një shpërthim. Pra kishim vendosër bombë. Të themë mos u friksoni e di se friksojni. 24 orë para shtëpis ka rojë. Numëri i rojëve u shtua në dyfish. Brenda kësaj vile, askush nuk mund t'ju bëj asgjë juve. Mos u friksoni. Pse Gjihan, cili është shkaku i kësaj bombe? Nuk e di, Dilara. Por dikush po ngasmohet me ne. Në rregull, baba, por pse ngasmohen me ne? Nuk e di, Bir. Por do ta gjej, mos u brengos ti. A ka mundësi të kërkoj diçka nga ju? Ju lutem që ju mos delni nga kjo shtëpi derisa të siguroheni. Plotësisht jeni të sigurt ju këtu. Nuk e ne pse të brengoseni. Në këtë vilë askush nuk mund t'ju bëj asgjë juve. Ju lutem shumë. Nëse dikujt nga ju i ndodh diçka, do të shkatërrohem unë. Ti nuk po vren asgjë, po Ozan. Çka do të vëre unë? Ozan zgjohma. Hapi sytë. Gruaja erdhi këtu dhe po jeton bashkë me ne. Ajo qëndron në këtë shtëpi, këta nuk e sheh tani? Nën, ajo grua po qëndron këtu për shkak të Azalit. A ka nevojë për një gjë të tillë? Unë erdha. Të gjithë jemi këtu. Të gjithë kujdesemi për të. Tia nuk the vetë se pasi të kthehesha unë se do të shkoj ajo? Nuk shkoj prap, pse nuk shkoj? Kjo grua dëshiron të merr çdo gjë që kemi ne. Në fakt ajo dëshiron të merr çdo gjë që kam unë. Nën, po e tepron shumë. Me të vërtet po e tepron. Në rregull. Në rregull, ti ke të drejtë, po e teproj. Kjo gruaja është e pafajshme, asgjë nuk dëshiron. Ajo nuk po tenton të na e merr gjithçka që kemi. Por një ditë, nëse kjo shtëpi bëhet e saj, do të kujtohet se çka të kam thënë. Në rregull, Bir. Nën. Ambaroj? Gjihan, mua askush nuk më dëshiron në këtë shtëpi, unë dua të shkoj. Jo, Gjilseren, askush nuk mund të shkosh. Ti e këtu për shkak të Azalit. Derisa të qetësohet çdo gjë do të qëndrosh këtu. Të lutem.
A mund të flasim pak dilarë? Jo, nuk mund të flasim. A kështu të vazhdojmë? Ne nuk mund të ulim e të bisedojmë si dy njerëz të pjekur. Ha? Gjihan, dirisa jo grua është në këtë shtëpi, unë nuk kam se çka të bisedojmë me ty. Si ashtu, ta dëboj Gjilserenin prej këtu? Po, dëboj e tani dhe dhe të ulim e të flasim. Mas u shmende ti. Në këtë shtëpi shpërtheu një bombë. Bombë! Si ta dëboj? Ajo do shqetësohet për vajzat. Njeri u shqetësohet për ta. Kuptoje? Bomba nuk plasi për shkak të Gjilserenit. Nuk ka asnjë rrezik nëse ajo del jashtë shtëpisë. Pastaj nuk duhet të brengoset ajo. Unë jam këtu, ti je këtu. Ti, me të vërtetë. Jo, Gjihan. Nuk e dua të thash dhe mbaroj. Ajo grua do të largohet nga kjo shtëpi. Kaç kisha? U turpruan para njerëzve. Erdhi Alperi dhe Solmazi këtu dhe më pyetën se çka kërkon kjo grua në këtë shtëpi. Dhe unë nuk mund të përgjigjem. A jam e qartë? A nuk e sheh se bota po në shembet mbi kokë? Ndërsa ty të preokupon ajo që mendon Alperi dhe Solmazi, se çka të flasin ata? Turp të kesh, Dilara. Turp. Turp, Dilara. Edhe ti turp të kesh, Gjihan. Edhe ti turp të kesh. Nuraj, Oskani po të thret ty, më thale ta merë Gjani dhe le të vi. Oskan, me të vërtet më vjen shumë keq. Oskan, babi... Shhh! Në regull, pas ta dhe flasi për këta. Apo flenej? Ta një sa e zuri gjumi. Afro më pak birin tim. O, zvarere mirë. O, o, luanim, sa i here kënd shme vjenë. Ai, jam bërë gurë, gurë jam bërë. Ku është? E thriti Oskani. Qka? Pse nuk më zgjove mua, amore budala? Nisu një tani për në shtëpi. Nuk mund të të lë ty. Mos e lodh luanin tim këtu në për spital. Hajde shkoni. Vla shpirt, shko më vajzë ti, edhe ardhe jo të këtu gabimi ishte. He, shko vajzë, hajde, shko me pakaret pasër, unë do të kujdesim për vlajnë tim. Motër, mbathje edhe ti. Vla shpirt, unë edhe në seflej në tokë, edhe në dysheme, sërish do të kujdesim për ty shpirti motërës, nuk shkoj ma. Nuk shkoj më vla, nuk motër, shkoj. Motër, të thashtë jam mbathësh dhe ti. Gjihan. Ma në fond, e gjete rrugën për në shtëpi. Bire, më të flasim pak. E dhënde që të flasim, baba. Ullë, baba. Baba, ti e din se çfarë ndodhi sot në shtëpinë tonë, apo jo? Shpërthau një bombë në garazhin tonë, vetura ime fluturoi në ajër. E dieti. Në rregull, baba, tani do të pyesh diçka. Sipas te, a mund të shpërthej një bombë në shtëpinë e njeriu siç jam unë? Një njeri i pastër që nuk është ngatruar me punë të fllihura, dhe që nuk i ka bërë keq askujt. Të tregoj, baba, nuk shpërthen. Baba, kam ndonjë lidhje kjo gjë me ty? Ma thuaj të vërtetën, të lutem. Zoti më dënoft mua, Zoti më dënoft. Më mirë të vdesja se sa të kisha parë këto gjëra me sy, Gjihan. Për besë nuk kam fytyrë të shikoj në sy. Më mirë, Zoti, të ma kishte marrë shpirtin se të kisha parë këto gjëra. Të lutem, baba, mos bëj kështu. Ma thuaj të vërtetën mua. Ti a ju ke borx Ruzve? Baba, Ruzve ju ke borx?
Dimitrovit apo Sergejt? Sergejt. Sergejt. Më thuaj sa? Mirë, përbezur nuk kam faj. Përbez nuk kam faj. Orto, ku i mi mori të gjitha parat mua. A i ka marrë të gjitha dhe i ka harxuar. Unë prej kur e një vetën të asnjë nuk e faj, baba. Çdo herë dikush ta bën sherrin, dikush ta mashtron, por ti asnjëherë nuk ke faj. Çdo herë bën kështu. Që kur isha fëmijon. Çdo herë. Bira po të gënjej ti, gjesht faji ortakut tim. Un jam i pafajshëm bir. Atëherë pse ti nuk e zgjoj edhe këtë çështje për esorë deri këtu? Ë? Deri te shtëpia djalit thënë, deri në shtëpinë ku jeton edhe nipi dhe mbesa yte. Bira ta nuk kuptoi shkova që ta zgjell sa herë shkova deri te. Kurse ti solle këtu njerëz që nuk kuptojnë nga fjala, apo jo? Kto? Të them tani diçka ty. Ti duhej të merresh vesh atje. Ti duhej ta zgjedhje atje këtë punë dhe pastaj të kthehesh këtu. Të më ishi lajmëruar mua të paktën. Mua të më ishi lajmëruar. Ti duhej të ishi lajmëruar shokëve dhe miqve tu. Por asnjëherë nuk duhej të kishe sjell këtu. Gjihan? O zot, o zot. Pse po bërtet kështu? Deri jashtë dëgjohet zëri. Pyete, pyete babain tim. Pse ta pyesun? Pse nuk e pyet ti? Ha, në fakt kur e pyete ti? Apo baba a ke ndonjë problem, a ke ndonjë zor, a të duhet diçka? Kur e pyete atë? Baba, a nuk të kam pyetur disa herë ty? A nuk të kam thënë se a ka diçka që duhet ta di edhe unë? A të kam thënë baba mos luaj bigjos, mos harxo para, mos u fut kot në punë të ndyra. Merr një anije, shëtit nëpër botë, merr nipin dhe mbesa tua dhe shëtit sa duash, por mos u fut në borxhe. Ti hesht! Duke bërtitur, duke u hidhruar, duke nënçmuar, por ty nuk ka rëndësi se para te e qëndron gruaja jote ose baba yt. Mos më shmend, Ilara. Mos më shmend. Baba, sa borçke, më thuaj të vërtetën. Të vërtetën më thuaj. 600.000. A është kjo e gjitha? Mos del diçka tjetër. Dollar. 600.000 dollar. Mirë, në rregull. Në fakt është rritur edhe për 400.000 për shkak të kamatës. E gjitha është 600.000. Në rregull, baba. Thirë Sergejin. Le dërgoj një njerëz që t'ia japin paratë. Le të largohen nga ne. Por edhe një herë mos u fut në probleme të tilla. E të të përqafoj bi. Ka ko që nuk të kam përqafuar ështu. O, shpirtim. Angelim. Bia ime me bukur në bot. U friksove shumë kur ndodhi shpërthimi. U frikova, por... Kure pashë se si hazali bie në det, u frikova më shumë. Bia ime e bukur. Zdo gjë pëshohun. Azale nuk posilë të aspak mirë me ty, pa e tërkohën të bërte ty, e shikoj këtë. Jo, babi, nuk ka rëndësi, unë e kuptoj atë. E di, shpirt, je një vaj që kupton shumë, dhe shumë zemër mirje. Shpirtim, unë bure me këtë veti që keti. Por të lutë, mos e fajso vetën, në regull, ishte vetëm një aksident. Shpirtim, aksident ishte, ti nuk e bërë qëllimisht një gjithë të tilë. Çdo kujt mund t'i ndodhë një gjë e tillë. Hazali dëshirohet dhe do ecë sërish. Papa, e lut Zotin që ajo të ecë sa më parë. Bija ime e bukur, të premtoj ty. Do të bëj çmos, do e dërgoj edhe në fund të botës dhe Hazali do ecë. Mos u shqetëso. Të lutem, mendoj Hazali nuk ka të drejtë të sillet kështu me ty, shpirt. Nuk ka të drejtë. Unë po shoh çdo gjë, shpirt. Po e të lëndon shumë ty, edhe pse nuk është fëmijë më. Ajo është vajzë arritur, ajo është shumë inteligjente dhe ti e din këtë. Në një kohë të përshtatshme do flas edhe me atë. Vetëm le të kaloj pa kohë. E din përjetoj gjëra të vështira. Baba, unë po kuptoj çdo gjë. Nuk ka nevojë që ti thuash këto gjëra me të vërtetë. Në rregull, edhe unë e di këtë. Por sërish desha të flas me ty. Vetëm Hazali ta të kaloj këtë që përjetoj, do ta marr përballë meje dhe do flas me atë. Do flas. Në rregull, shpirt, do t'i them se ju të dyja jeni motra. Do t'i them se ajo duhet të jetë më kujdesshme të sillet me ty. Jeta në një mënyrë të çuditshme ju solli bashkë juve. Pastaj kjo nuk është diçka e keqe. Nuk është, apo jo, shpirt? Ti ke edhe një të mirë. Edhe një motor. Edhe ajo do të qetësohet, mos u brengos. Ajo nuk jetoi jetën që jetove ti, por jetoi gjëra të vështira. Do qetësohet, do qetësohet, do kuptojë dhe do të piqet më shumë. E atëherë do ta shohësh. Do jeni edhe motra, por edhe dy shoqe të mira. Të premtoj, në rregull? Mos u mërzit.
të përqafojmë edhe njëherë? Oh, dashuria ime e parë. Nëna ndjen diçka? Mm-mm. Po tani? Lërëm nën, mos u mundo kot, nuk ndjej asgjë. A, si ka mundësi? Nën mjaft nuk po ndjej, mos bëj kështu. Në rregull. Hajde e jashtë ju. Nëna, të më sillesh pak kohë mua? Do t'a sjell Bi, por nuk do t'jetë më mirë nëse t'a sjell zonja Emine. Jo, jo, unë dua që t'ma sillesh ti. Ti e bën më të mirë kosin. Ti hedhe dhe erëza brenda. Teta Emine nuk e bën si ti. Në rregull. Princesha ime. Dëshironi diçka? Hazali më kërkoj pak kos. Me njerë do t'a bëj gati. Jo, do t'a bëj unë, ju ma jep një kosin vetëm. Nuk ka mundësi, jo, mos u mundoni ju. Për 2 minuta do t'a bëj gati unë. A ti edhe dhe pak kryp? Mundet. Edhe pak erza hidhni.
Harun, më në fund, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Sikur në ora 5 do të vije? Ora 5 në Londër. Harun. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ju pret zonja Dilara për mëngjes juve. Në rregull. Bihajde shko dhe haj mëngjesin ti. Ti? Unë zgjova herët në mëngjes dhe hëngra diçka. Nën, ti çdo herë thua kështu. Ne më nuk ham as mëngjes bashkë me ty. Bi, mua nuk më hahet asgjë. Si nuk të hahet, nën? Ti nuk han asgjë. Je dobësuar shumë. Nuk e sheh veten si e bër? Shumë ushqimet e lezeshme, por vendosim pak buk. Nuk mund të ngopet njeriu. Hajë dhe ti. A nuk e uri? A vla shpirt? Shiko, ky nuk është ushqim spitali, është shumë i lezetshëm. U zish. Sile, djalin tim, sile. Oh, erdhi Luani babait, ha? O, do të ha unë ty mërbir, o, do të ha mërbir, do të ha. Mëse ha, babi, a i po flenë tani. Shiko të solumë simit e ty, këtë mund të hash. Oskan, këtë sajrë do të shkojnë dhe do të vinë këtu sërishtë, a? Qka? Unë shdo ditë e do bojë kushte kjo, sërishtë do ditë vjenë e mërë djani dhe vjenë këtu. Qërë fjallë është kjo? Sigurisht që do të vi, ajo është nëna e djali tim. Shiko e kokëfortin. Shiko vlajim budalaj. Baba i saj ty të plagosi. A i ta bëri me vrim barkun tënd. Ka disa dit me ratë që ti po lufton me shpirtin dhe jetën tënd e vla. Qa bën ti? Shiko më tra keriman. Mjaft më, hesht. Raj. Pse te hesht me vlajim u këthin nga vdekja? Këte ja bëri baba i të? Mirë më njësi. Si jeni zotri Oskan? Faleminderit, Miriam. Urdhëroni merrni simit. Faleminderit, ju boft mirë. Zotri Oskan, pasi ju u pranuat në spitalin ton si rast urgjent, pa mos e kontrolluar sigurimin tuaj, ne ju futëm në operacion. Për këtë shkak, sot duhet të përfundojmë me këto procedura. Çfarë procedurash? Ne duhet të pranojmë një pagesë nga ju. Pra, së paku vetëm gjysmën e harxhimeve. Pjesën tjetër do ta paguani kur të dilni nga spitali. A ka ndonjë problem në pagesë? Jo, jo, nuk ka asnjë problem sa u përket parave. Por tani unë mendoj se duhet të shkoj deri në bankë në këtë gjendje. Kuptova. Po të keni dëshirë, ju mund të paguani edhe me kredi kartel. Unë nuk kam kartel kreditore. A, shiko, a do t'ikim ne diku, vajzë? Apo ikim diku? Ai është i lidhur për shtati, ai po lufton me vdekjen. Ai po lufton për jetën, ju vafuni pas parave. Çfarë organizatë jeni mo ju kështu, a? Zonjë, në spitalin ton regullat janë të tila. Në regull, modër, ti jepja kartelën tënde, ata ti tërheqin 2 euro, pas të tja punti. Çfarë kartele? Unë nuk kam kartel kreditore. Ka ko që e kam byllur? Ha, leti tërheqin nga kartela e zonjës në raj, tërheqin nga kartela e saj. Unë kam kartel në Gjermani, nuk ka as pak para aty. Gjani ka shumë hargjime, zotri Oskan. Por, ne së paku vetëm 10.000 euro duhet i tërheqim. Qa? O, zotë. 10.000, aji, do m'dale zemra. A po kjo shumë? Oskan, a ti nuk ke sigurim? Mos më thuaj sigurimi, mua. Mos më thuaj thash sigurimi. Vdallaqe, a e dini sa kushton ajo? Ajo e ka fjallën për sigurimi shëndetësor, ke haruar ti. Zonjë, nëse gjysma e parave duhet t'japim janë 10.000 euro, gjithse sa para duhet t'japim ne? Atë nuk e di, por mund të pyesim në kontabilitet. Në regull, zonjë. Së pari ne të flasim me zvete, pastaj do të rregullojmë çdo gjë. Por është kusht që sot të përfundojmë me këto procedura. Në regull, zonjë. Shikoj, nuk po ikë askund, këtu jemi ne. Në regull, atëherë unë do të vi më vonë, ju në ndërkohë zgjidhni këtë problem. E kaluar qoftë. Në regull, faleminderit, faleminderit shumë. Çka është kjo?
nuk e di... Oskan, ti pse nuk e paguar sigurim shëndetësor? Oskan, është e qarë se këta ty po të rjepin mire mirë. Do të mbetesh pa as një dinar në gjep. U dojgje, Oskan, u dojgje. Mo të hesh dhe mos folë kështu të dhe. E ngin, shiko. Ishala ta gjesh nga zotit ti. Zotit ti të malë koft, ishala. A mbyllën të gjitha këto spitali shtetrore që e more këtë dhe e sotin në spital privat që duke si hotel me pesije, a këtu e gjithet asjelës. Motor, mos folë kësë akoti, më qëfaj ka e ngini këtu? A i ju thatë me merin të dërgoni në spital privat këtu? Ambulanca më sotin këtu. Mirë më njësi shpirt. Mirë më njësi non. Ka po gacet të ngrohta birë, mere. A ndë nuk u zgjohet Gjansu? Pas pak do zgjohet. Si duket kjo grua nuk e ka ndërmend të shkoj? Gjulserini? Jo, ajo nuk e ka në plan të shkoj. Filloj të flitet se biznesmeni njohur Gjihan Gjulpenar është ngatruar në disa punë të errota. Burimet e afërta thonë se shpërthimi që ndodhi në shtëpinë e tyre ka lidhje me këtë punë të errëta dhe se duhet të bëhet një hetim më i thellësishëm në lidhje me këtë gjë. Kështu shkruajnë. Mua më vendosin bomba në vetur dhe unë prapë që kam ngatruar në punë të errëta. Çfarë lajmi rrejshëm është ky? Nuk e di, Gjihan. Nuk e di. Ku janë tjerë, zonja Emine? Në këtë shtëpi ka një kohë të caktuar kur hahet mëngjesi. Le të vinë më. I kanon. Shiko këtu. Të gjithë kanë shkruar të njëjtën gjë, sikur kjo informacion është marrë nga njëti burim. Këtu flitet për ndonjë person që nuk e di unë dhe i cili tenton të luaj marrëdhënin tënde. Kush mund të jetë, Jodhëram? Kush? Kush? Sikur ta di, Gjihan, sikur ta di. Unë gjatë tërë jetës nuk jam ngatruar në punë të errëta. Ti më së miri e din këtë gjë. Eja, birë, eja. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, vëllai Jodhëram. Si e bukurosh? Baba, sa kohë do të vazhdoj këtë burg? Si ashtu? Baba, kaluan 3 ditë. Nuk kam dalë jashtë nga kjo derë dhe jam mërzitur shumë. Tani do të dalë pak. Ozan. Djali ka të drejtë, Gjihan. Si duke ti pak e zmadhon këtë gjë? Edhe sa do i mbash të ngujuar në shtëpia ta? Nuk ka lidhje me këtë, Jodhëram. Këtë djali ka tjetër problem. Ka një problem tjetër. Si dhe qofta, si dhe qofta. Shumë tavolinë bukur, ju bëft mirë. E, Jodhëram, pije një çaj. Faleminderit, Dilara. Kam një punë dhe urgjentisht duhet të dalë, ndonjëherë tjetër. Në rregull. Jodhëram, pas një ore do jem në zyrë. Do vish atje? Në rregull. Kam pak punë në gjikat, sa të përfundoj, më njëherë do të vi. Shihemi. Bi? Nana jota pse nuk erdhe për kafjallë, Hazal? Sa do pak ajo paska turp do të thotë? Çka do të thotë kjo? Nuk ka gjë shpirt? Nën. Gjanë sot e lutëm hamën gjës. Më thuaj. Bi, po të thotë kafjallë, hajtë. Gjanë su. Çka po ndodhë? Çka dhe ti qajo iku dhe shkoj? A ju qua nga tavolina? Ozan, ku je birë? Po vrapoj. Birë, pas një orë do jem në zyrë, mund të vish atje. Qka ndodhi, qka do të bëjë në zyrën tënde? Birë, qëfar këti? Nuk kam gjë. Mirë, në rregull, po të pres në zyrë, eja të flasim atje. Qka do të flasim, baba? Eja që të flasim, në rregull, birë, hajde të lutem. Baba! Gjansu? Hajde më lërë të qetë. Shpirë të lutem, a ka mundësi të flasim?
Ti pse ka qu me Orena nën time? Ajo nuk han as ushqim vetëm që mos të ullet me ne në tavolin. Ka sa di që ajo nuk del nga dhoma e Hazalit. Ti a jenë vetë di se çfarë bën? Në regull, shpirt. Të kuptoj. Ti e don shumë ata, po? E dua. A është gabim kjo? Sigurisht që jo. Ajo është nëna jote e vërtet dhe duhet ta duash. Por ka disa gjëra të cilat nuk i din ti, shpirt. Nën, çfarë mund të ketë që nuk di unë? Shikobi, unë deri sot nuk e kam hapur gojen. Nuk kam thënë asgjë në lidhje me Gjulserenin. Por tani erdhi koha e duhur. Edhe tani kam kujdes se mos të përdor ndonjë fjalë të pahijshme, Gjansu. Apo kupton, Bi? Kjo më lëndon, por dhe ti e rritur më. U bërë një vajzë madhe. Unë vetëm një gjë kërkoj nga ti. Që ti ta shikosh këtë situatë nga këndvështrimi im. As një grua nuk do të kishte dashur të jetë në vendin tim, Gjansu. Dhe unë i duroj të gjitha këto gjëra për të mirën dhe për shkak të shërimit të Hazalit. Nuk mund ta duroj që Gjulsereni të jetoj në këtë shtëpi, shpirt. E kupton këtë? Edhe ajo e tha të njëjtën gjë din. Edhe ajo ty të duron për shkak të Hazalit. Mua më duron? A kështu të tha ty? Nuk mund t'a besoj. Samir manipulon me ty. Samir. Ti a mendon se ajo manipulon me mua, nën? A me të vërtet kështu mendon? Po, Gjansu, me të vërtet kështu mendoj. Mendoj se ajo manipulon me ty. Ti mendon se ajo grua ka ndonjë qëllim të mirë? Ti a nuk e shikon planet që bën ajo? Për çfarë plani po flet, nën? Nuk e kuptoj. Ti a e uren ato pasi baba ime dashuron? Të lumë, Gjansu. Tërbërgëzoj shumë. Sa me lehtësi po e thua këtë gjë. Sa bukur, sa e qetë. Nëse baba ju të dashuron atë atëherë, nuk ka asnjë problem, apo jo, Gjansu? Çka jam unë atëherë? Baba ju të letë me shfrytëzoj mua si një fasulet dhe letë me hedhë në skaj, kurse ata letë vazhdojnë të jetojnë të lumëtur, apo? Nën, pse po fletë kështu? Ti asnjëherë nuk ishe e lumëtur me babaj, në regull? E gjithë fëmiria ime kaloj duke ju parë se si grindeni ju. Unë e dua të mirën e të gjithve. Pse nuk shkurorzoheni? Po e tepron. Hesht. Mjaft. Mjaft. Në regull, shpirtani të kuptoj. Pasi Gjulsereni është nëna jote e vërtet dhe pasi ti e don shumë atë, nuk mund të shikosh të vërtetën. Por të lutëm zgjohu më. Ti e detyruar të hapish syt, a kuptove? Ajo grua ka tjetër qëllim. Ajo nuk të dëshiron as ty e as Hazalin. Ajo dëshiron vetëm jetën time, a e kupton, Gjansu? Ajo dëshiron çdo gjë që më takon mua. Shtëpinë time, fëmijët e mi, bashkëshortin tim, pasurinë time. Të gjitha këto i don. Ajo nuk është një grua e till. Derisa ajo mërzitet aq shumë pasi të shqetëson, ti si mund të flasësh kështu pas shpinës së saj? Pasi kjo është e vërteta. Në regu, do të shikosh. Ajo momentalisht, po e aktron nënën e mirë. Do të shikosh, Gjansu. Sa e keqe je, me të vërtet e keqe je. Dhe me të vërtet nuk doa të të dëgjoj më. Dil jashtë, mjaftë më, dil. Në regu, shpirt po dalë. E di, e di. Mu lajmërua Angini dhe më tregoj se e kanë plagosur Oskanin. Shiko ti atë Nurajna e një, ajo Nuraj e kanë bushë me çfarë do lloj fjalësh babajnë e saj. Këtë mund t'i jepni Sinanit, kjo është e Ajshës. E, ti pse erdhe këtu nuk e kuptoj. Ti i avokati ajo Oskanit? Shko në spital dhe bisedo pak me të, mendo. Unë më nuk jam avokati ajo Oskanit. Qka? Mere, ky është raporti. Do t'ja japësh Oskanit. Unë të rrihiqem nga ky rast. Mundësia jonë që të fitojmë është zero. Pse? Si pse? Pse?
Ja kështu. Vllai jot bëri fëmijë me një grua tjetër. Sikur nuk mjaftoi kjo, ai u plagos nga babai i gruas me të cilën ka fëmijë ai. A dëshiron ndonjë shkak tjetër? Gjukatësi nuk ja jep gjansu një familje si që jeni ju. Oskani shumë parargjë për këtë rast. Le të bëhej njeri, njeri. Le të bëhej njeri dhe le të sillej si duhet. Oskani është me fat pasi mori shumë dëm shpërblime, për shkak meje ai ka shumë para. Edhe ti lutu që ai të shërohet sa nuk i ka argjuar ato para, sepse spitali është shumë i shtrenjt. Më fal, por unë duhet të dal. Por zonja Xhandan, tani nuk bën të veprosh kështu. Ah, harrova të të tregoj. I kam larguar teshët nga banesa ku qëndron të Nuraj. Pasi më nuk mbeti asnjë rast në shesh, ajo nuk do të jetoj më atje. Ajo mund t'i merr teshët e saj në recepcion. Si ka mundësi zonja Xhandan, ku do të jetojnë ata? Ku do të jetojnë? Përbes, nuk e di. Ky është problemi juaj. Zonja Xhandan, a dëshironi t'i dërgojmë lule zotrit Xhihan Gyrpenarit? Ai është klient juaj i vjetër. Kaluan 3 ditë që kur pëlqiti bomba, por çka? A pëlqiti bombë te Xhihan Gyrpenari? Pse, çka do të bësh ti? A do të shkosh të thuash e kaluar qoftë? Gjansu? Jo, nuk bën lule tugje. Do të mendoj diçka tjetër. Hazal? Gjansu? Po, Beril, të gjithë u të rënditën shumë. Mëse shumë të Gjihani. A i thasen është dhe pe e kam bashkëshortën dhe fëmijet. Një njëri si ka mundësi të bëj një gjithë të tilë. Menzi se e kam qetësuar. Duhet ja kishe parë fytyrën në atë moment shpirt. Ai u çmend duke thënë, ah, Dilara, po të kishte ndodhur diçka ty ose fëmijëve të mi, çka do të kisha bërë unë? Asnjëherë në jetë nuk e kam parë atë ashtu. Për të asgjë nuk kam më shumë rëndësi se familja. Po, Ileta, jam mërzitur shumë. Papaj nuk në lejon të dalim jashtë. Shiko, ti mos ja jep shejdes numrin tim të ri, në regull. Shiko, Hazali... Si do qovë, do të resun më vonë. Me kë po flet ti? Me Ilajdën. Ha, tani me Ilajdën po bën thashe theme, ashtu? Pse të bëjmë thashe theme, Hazal? Gjansu, Gjansu Angeli. Ti me të gjithë siler si kur të jesh angel, por kush e di se qka ngatron pas shpine? Ti e ki veti këta. Hazal. Gjansu, unë jam invalid, nuk mund të ecë, nuk jam e shurdhër, mund të dëgjoj. Ti sa po thoshe Hazal në telefon, hyra unë dhe ndërpreve bisedën. Pse val, qka po flet me Ilajdën për mua ti? Nuk po flas asgjë. I thash Shejdës mos hep numrin tim. Ajo ishte njeri u cili më ngacmoj në lidhje me ty. Shejda. Tani Shejda është fajtore, apo? Të lumë, Gjansu, ti e një angel, me të vërtet. Ti më sole në këtë gjendje mua. Pastaj që ta qëtësosh, vetëm po thua se Shejda të nga cmoja, apo? Të lumë të përbes. Hazal, pse e ndë po fletë kështu? Si do të flas? Si do të flas? Ti ajo e cila më shtype në shkallë mua. Qëllimisht vepron kështu, apo? Ti e thua vetëm që të më mërzitesh mua. Do të mërzitesh, sigurisht. Unë në rotulova në përshkallë. Beta e gjymt. Unë tani nuk mund të esë përshka këteje. Hazal? Gjansu, qka pëndodh? Në nuk mund të duroj, ma, nuk mund të duroj. Unë duat të qaj, kështu duke përtitur shumë. Ndo një herë dhe unë duat të qaj dhe të përtas shumë. Gjansu, të kërkoj falje. Të lutem më falë, ndo një herë dhe ty të lëndoj shumë, e di këtë. Nuk ka rëndësi. Tani si je, a të kaloj? Mhm. Bukur. Atëhera të bëhem e gati dhe të dalim shpirt. Sot du të shkosh në fizioterapi. Nëna, ka mundësi të mos shkoj sot? Hazal, nuk ka mundësi. Kjo terapi është shumë e rëndësi për ne, pa tjetër du të vazhdojmë. Atëhera, ka mundësi të mos vishti? Pse? Ti a dëshiron të shkosh me nënën Gylseren? Jo. Jo, unë nuk dua që të vini asë njëra nga jo. Shka ndodhi bi, pse kërkon një gjithë të tilë? Nën, kur ju jeni ati, unë emocionohem shumë. Pastaj nuk mund të bëj asgjë, mërzitem shumë.
pastaj kotë së kotë i prit një atje. Në regull, Hazal, nëse ti ke dëshirë kështu. Faleminderit. Në regull. Të shkojmë atëherë. Shpirte, e sigur se ke dëshirë të shkosh vetëm? E sigur t'jam, të lutem. Në regull, shpirt, si të duash. Azmi, dërgoj Hazalin të fizioterapisti. Prit atje, kur të përfundoj me terapisë, rishqyre. Sigurisht, zonjë, mos u shqetësoni. Hazali ku është? A vesh koj vajza? Dilara ty të pyjes, a vesh koj vajza? Vajza para disa ditve u kthye nga vdekja, jo psikikisht nuk është mirë. Si ka mundësi që ta lejosh që të shkoj vetë në terapi? Ti me çfarë të drejtë më parashtron pyetje? Me të drejtën që jam nën. Unë jam nëna e Hazalit. A shpirt. Nëna e Hazalit nuk ka nevojë të aktroj më. Mua nuk mund të më mashtrosh, Gjulseren, sepse unë të njoh mirë. Ja, erdha, çka do të flasim? Ullu bir. Bir, shpirtim, çfarë ke ti? Nuk kam gjë, baba, mirë jam. Birim, ti ke diçka, shpirtim. Birim, ti dukesh i shqetësuar dhe nuk përgjigjesh në asgjë. Nuk bëzgjesh, më përgjigjesh me prites. Ha? Ti ke diçka, më thuaj. Baba, unë nuk bëj pyetje të cilave u a di përgjigjet. Në rregull, bir, kuptova. Bukur. Sa bukur, baba. Më trego tani çka ka të bukur. O zan, fol si duhet me mua. Çka kërkon ajo grua ndër në shtëpinë tonë? Ajo grua që po flet ti, është nëna e motrave tua. Le të jetë kush të doj. Çka më intereson mua? Fol me zë të ulët. Nuk mundem. Kështu flasun. Tani të rego se pse jo gruaj ndë qëndronë në shtëpin tonë. Me që Hazali ka nevoj për ata. Ajo ka nevoja, po. Sa arsujetimi bukur, sa arsujetimi bukur. Përgjigju, baba. Nuk mund të përgjigjesh, apo?
Lërmë, çka mi vë kështu pas mua? Lërmë. Po si e smurti? Gjansu. O zot, një minutë. Prit. Çka po ndodh? Shikoj këtu si më shlon pas. Largojeni këtë nga unë. Largoje. Në rregull, Baktiar. Çka ke Keriman? Çka kërkon ti këtu? Erdha të takoj Gjansun. Ai, Dilara, çka ka ndodhur këtu? Nëse Gjansu kishte dëshirë të të takoj ty, do të kishte thëritur. Unë, shiko, jam hala e vërtet Gjansus. Unë jam motra e vërtet e babaj të saj të vërtet. A e din këtë? Babaj Gjansus është Gjihani, jo vëllai budalla. Këtë fute në kokë mirë. Tani kërkoj leje të lutëm. A e Dilara, shiko, sa e është për jeti, ja? A spakti nuk la llogarit njerëz neve. Unë, tani sa e kuptova se kanë edhe bombë në shtëpinë tuaj dhe erdha me vrap deri këtu. Unë desha të takoj Gjansun dhe Azalin, pastaj desha të shkoj. Çka po thua ti për këtë, ha? Çka po thua? Faleminderit, faleminderit, zoti të shpërbleft. Kocë koti i munduar të vish. Jo. Unë nuk lëviza askund derisa të takoj Gjansun. Nuk shkoj, ta dish. Gjansu nuk është në shtëpi, doli. Ha, ashtu ë? Mirë atëherë, unë po t'ulem këtu dhe do ta pres. Kam kohë. Kur do të kthehen ato? Nuk mund të presish, pasi Gjansu do të kthehet vonë. Kur të vi, do t'i tregoj se e ke kërkuar. Yeah. E plagosën babajnë e Gjansus. Si? Shiko, Oskani është në spital, për këtë shkak erdha t'i tregoj asaj. Kush e di kujt çka i ka bërë që e kanë plagosur? Po shiko, po njëri u thotë e kaluar qofë së paku. Kësaj radhe Oskani nuk ka faj fare, ai nuk ka asnjë mëkat. O zot, kush e plagosi vallë? Shiko, ti e din atë Nurajn, ajo gruaja që mbeti 7 zan me vllajin tim në Gjermani. Mm. Ai pas ju dha juve në gjyq, nuk kurorzoj me atë vajzë. Mm. Baba i saj, ati ai që nuk kurorzohesh me vajzën time, i ka thënë. E ka nxjerrë volën, pau, e ka plagosur, ja. Edhe ai le të kurorzohej atëherë, pse nuk është kurorzuar? Nëse e kaluar qoftë. Tani të përcjell. Shiko, zonja Dilara, tregohu njëri për hir të Zotit. Ti tregojmë Gjansu se baba i saj është në spital ose majep numrin e saj, ti la emroj mund vet. Në rregull, Keriman, do t'i tregoj. Por ai është baba i saj. Kjo botë është kaluse, nuk dihet, a do të vdes, a do të shpëtoj. Së paku edhe një herë ta takoj. Në rregull, e kaluar qoftë, do t'ja përcjell të gjitha. Urdhëroni. Azalli si është? A është mirë? Mirë, shumë mirë. Vajza është shkatruar psiqikisht. Tani si është? A është më mirë? A është qetësuar ajo? Shumë mirë. Edhe Azalli na doli pa pikë mëshire. Po unë 15 vite me radhë jam kujdesur për Azallin. Unë eritatë. Nuk hëngra ja kam dhënë të gjitha asaj ti aj, nuk piva i kam dhënë asaj. Nuk kam shëtitur që të shëtis ajo. Kështu e solla deri në këtë moshë atë. Çka bëri Azalli? Ajo gjeti para dhe pasuri dhe më harroi mua më një herë. Keriman, çfarë kërkon ti këtu? Ah, Gulseren? Vajz, po ti çka kërkon këtu? Çka kërkon kjo këtu, ha? E atë të putë? Në rregull. Për bes, Gulseren, e ke siguruar veten ti, ha? E dija. Çfarë po thua ti? Çfarë po thua? Ah, të lumti. Për besti të lumt. Kjo e bën çdo herë atë që e vendos. Ti të lumt. Për best të lumt ty. Mos fol kot se koti. Shiko, ti që nga fillimi bëje plane se si të vendosesh në këtë vilë, po. Ajo do të bëj çmos se do të vendoset në këtë vilë, thosha. Ky ishte qëllimi i saj. Që të shprëngulet në këtë vilë, të vendoset këtu. Kjo edhe burrin do ta merr nga dora ty. Këtë e dija, ju kam treguar. Së shpejti dhe ty do ta merr burrin. Oh! Së shpejti dhe ty do të bëj prej këtu. Oh, do të vendoset në vilë dhe ta merr këtë pasurin. Çfarë njeriu gënjeshtar je ti? Sa gënjeshtare që je ti? Ah, bërtit. Kur nuk të konvenon ty, ti bërtet. Apo gënjej unë, a? Kjo që nga fillimi e kishte këtë qëllim. Edhe ti, sa neve pas ke qenë. Kjo po u shkurëzuar nga Oskani e mori burin tëndë. Njaft! Mja dhe heshma, heshtë se ma erdi deri të maja hundës. Ha, apo gënjej unë, a nuk kam të drejtë? Kur ne them të vërtetën, kjo gjithmonë vërtet. Ja, si po fleti kështu? Ka një kohë të gjatë kjo që nuk më nejë mua që të takoj me Gjansun dhe Azalin. Sigurisht që më pengon, a? Pse më pengon? Qka? Po, kjo mua më pengon që mos i takoj ato. Pasi unë do të flas me vajzën, do t'i tregoj atyre se çfarë qëllimi ke ti, apo? A unë të kam bajtur larg Azallit ti? A unë të kam bajtur larg Gjansut ti? Çka po thua? Ajo të largojnë nga vajzat? E sigurisht që po, zonja Dilara. Gjansuja është mbesa ime e vërtet. Kurse Azallin unë erita deri në moshën 15 vjeçare. Unë u mundova shumë për të. Nuk kam hëngër që ta ushi atë. E sulla deri në këtë moshë. Sigurisht që mua më bie malli për mbesat e mia. Unë çdo natë shoh në ëndër Azallin dhe Gjansun. Atë ma bëj kështu, Allah, ma bëjn me dorë. Jo, unë nuk mund të dalë në krye me gënjeshtrat e tua. Ha.
Zonja Dilara, shiko, para, para. E gjithë problemi sa janë parat. Tani ku nuk ke përgjigje po ikën. Shiko, iku dhe fsheu diku. Shiko, çka bëri kjo? Kjo a nuk kërkon një vilë të madhe me tre kate për vete. A nuk i mjaftoj edhe ajo? Ajo si ti ka këtu. Ajo gjithmonë kishtë dëshirë të jetoj në shtëpi me pami nga deti. Jo duhet të shkoj. O zot më ndihmo mua, si do të shkoj dhe ta lë Hazalin. Nëna ime nuk është e tillë. Nëna ime nuk është e tillë. Të gjithë po gënjeni. Të gjithë po gënjeni. Të gjithë. Nëna ime nuk është e tillë. Ajo për shkak të kështës këtu. Nëna ime nuk është e tillë. Përshëndetje, Hazal, si e sot? Ti vendosim elektrodat? Në regull, sa të jetë intensiteti? Le të jetë sa më i ulët. Qa është kjo, qka do të bëni me këtë? Test për reflekset. Ta shikojmë sa do të ndjesh diçka, ta shikojmë se si janë këmbët. Jo, nuk dua. Hazal, nuk do të kesh dhimbje? Nuk dua, ju thash. Nxirreni këtë, nuk e dua. Hazal, pse po bën kështu? A, shiko, mbylle këtë, nuk dua, ju thash. Çka po bëni? Për të mirën tënde, Hazal. Ty çka të intereson e mira ime? Ty çka të intereson e mira ime? Nuk dua të bëj test të reflekseve, mbylle atë. Hazal, shiko, të kuptoj ty. Ti po kalon një periudhë të vështirë, por ne po mundohemi të të ndihmojmë ty. Të lutem edhe ti na ndihmo pak neve. A me zor do ta bëni? Nuk dua, ju thash. Lemru unë në stime, dua të shkoj në shtëpi. Por ende nuk kemi filluar, bile. Nuk dua, ju thash, nuk dua. Zonja Kiriman, unë kam pak punë, po vonohem, më falni. Mirë. Hazalli si është, a është mirë? Si është me shëndet, a është mirë ajo? Hazalli doli jashtë me shoqet. Po sikur ajo vajzë nuk ishte mirë psikikisht, çfarë ndodhi me të? Çfarë ka? Kiriman, të dy vajzat janë shumë mirë. Mos u shqetëso. Të lutem. Shiko, zonja Dilara, tu bofsha kurbanti. Të lutem, tregoj gjansus për gjendjen që ndodhet babai i saj. Së fundi, ai është babai i saj. Kjo jetë ka vdekje, ndoshta ajo ka dëshirë ta takojë atë. Sigurisht, sigurisht do t'i tregoj, mos u shqetëso. Sa të kthej gjansun do t'i tregoj. Po vonohem. Alo, Hazal? Nën, e edhe më merë prej këtu mua. Hazal, qarë pëndo, shpirë, qarë pëndo, trego se qarë ndodhi. Nën, këta më detyroj me sërë të bëjt një qka unë. Hazal, nuk do të kesh dhimbje, mos është që co. Nën, e edhe më merë mua, të lutem e edhe më merë. Në regull, me një herë të dvi unë, më prit atje. Unë, sërish do të vi të vizitoj vajzat, do të vi pak më shpesh. Sigurisht, sigurisht. Alo.
Alo! Çka ndodhi shpirti? Çka ndodhi vetmja ime? Në rregull, mos qaj tani, mos qaj. U të bësha kur ban loti tëmbi. Hazalli nuk dëshiron t'i bëjmë test refleksesh. Sot nuk arritëm të filloj me terapi. Pse bi, çfarë ndodhi? A ke dhimbje? Jo, unë i tregova se nuk do të ketë dhimbje. Ishim të detyruar ta bëjmë këtë test. Në këtë mënyrë ne do ta kuptojmë se si do të vazhdojmë me terapi. Në rregull, ta bëjmë tani bi. Hajde. Jo, nën, unë dua të shkoj në shtëpi. Të lutem më dërgon në shtëpi mua. Në nuk shumë kja që ndjej vetën. Shiko, unë jam këtu. Nuk do të lëshoj as pak dorën ty. Në regull të premtoj. Të shkojmë nën, të shkojmë në shtëpi, të lutem. Në regull, në regull. Hazalli sot nuk ndjet mirë. Sot le të pushoj, kurse me terapi do të fillojmë një ditë tjetër. A ka mundësi të filloj një ditë tjetër? Mundet, nuk ka problem. Ju sot dërgoni në shtëpi atë dhe e janë një ditë tjetër. Në nea të shkojmë të lutem. Në regull, bi, në regull. Ju falenderit shumë edhe juve. Kur vjen në Stamboll, i gjetë aparat. Mirë, faleminderit. Çfarë ndodhi, baba? Sergej që nga në Prag. Kur të vinë në Stamboll, do të më thret mua që të takohemi. Ai do vinë në Stamboll, do të lajmërohet dhe kështu kja pun do merë funda, po. Kështu edhe unë do jemi qeta, po. Në regull, birë, ti më le në dorë mua këtë pun, do të argëlloj unë, qëso. Baba, si ta le në dorë këtë pun? Ha? Si, do zgjedhësh edhe këtë problem si tjerat? Unë e njoh shumë mirë, Sergej. E di shumë mirë se si duhet të sqaroj me të. Ma lërë mua këtë punë. Baba, nuk ka se çka të sqarohesh me të. Ma unë nuk të lë vetëm ti zgjedhësh këtë probleme. Unë do e zgjedh. Pa marr parasysh sa ke bërë, të gjitha do i paguaj. Kurse ti edhe një herë nuk do të takosh me këta persona, baba. Kjo çështje le të mbyllet këtu. Në rregull, bir. Baba, po të lutem edhe një herë. Këto probleme nuk zgjidhen me gënjeshtra. Shiko, edhe një herë nuk do të luash kumar. Nuk do të shoqërohesh me njerëz të panjohur. Nuk do të shkruash asnjë talon. Në rregull? Në rregull, bir, kuptova, në rregull. Mos u fut në telashe, të lutem. Në rregull. O, zotë, zotë. Qaro? Gjihan më falu vonova pak. Përshëndetje, vla Rahmi. Mirë se erdhe. A të dali me njerë? Baba, i thuaj dikujt që dërgoj në shtëpi. Edhe të lutem mos dil nga shtëpia. Deri sa të zgjidhet ki problem, mos dil nga shtëpia. Të lutem. Në regull mundet. O, zotë, zotë, si kur një fëmike e përbalë. Mos dil nga shtëpia, mos e bëj këtë, kush e diçka? Ti s'pari bëj u burë për gruan tënde. Kjo më trajote, si kur të vinte që të më ndihmoj pak. O s'kan jam habitur edhe nuk e di se qka të mbaj për para. Në regull, më e heshta shi. Shiko, qka ndodhi? Pse jeni qëar në këmë kështu? Në vend që të bësh pytje, mere këtë dhe më ndihmo mua. Mu këpu të nduart. Më së qmeni ti grua. A nuk e shikon se djali nga dhimbja nuk mund të qëndroj në këmë? Motër të lutën pra atë zot heshtë. Edhe unë aty brenda në shkrojnë logarit 80.000. Dhe më erdi shpirtin majtundës. 80.000? Pa jo bën 21.000 euro. Shiko, me këto para ata lirisht mund të jetë një vjet. Oskan, së paku mos e kishe nënshkruar llogarinë, drejta kishe paguar. Nuk e kuptoj se unë jam plagosur apo ju jeni plagosur në kokë. Po në atë gjendë do të shkoja në bankë unë. Kur do vija ti paguaje? Mos bërtit, mos bërtit sot plazvara. Nura, gjej një taksi këtu. Çfarë taksi? Do t'i bëjmë autobus ose shkoj? Autobus? A ke trutim? Po, me vete kam biletën. Merë biletën e largoja atë manjak. Anë këtë gjendje do t'im në autobusun më. Oh, mos bërtit, mos bërtit. Në një anë i humbet 80.000 dhe nga ana tjetër nuk heq dorë nga luksi. Oskar, shiko. Shpirti motës, e atë të shkojmë në shtëpi. A ti do të shtrihesh dhe unë do të kujdesem për ty. Do të pushosh për mrekulli. Çka po thua ti? Hajde çdo kush në shtëpinë vet. Ec, ec. Unë do të kujdesem për burrin tim. Ah. Oskar? A burrim tha? Baba i saj të bëri krejt vrima në trupti. Baba i saj është vrasës, Oskan. Miru pafshi, motër. Unë do të lemë rojtë. Oskan, dalua, nuk më meri dhe mua. Oskan! Kjo grua për manipulon shumë i me ti, Oskan. I është ndrua në majmun, ti be, në majmun. Pse për e të gjënë ti këtë mora vete?
punë mbarë. Quno, e një këtë vajzë? Nuk e di, ndoshta e kam parë. Shiko mirë këtu. A nje ose nuk e nje? Mos jemi në New York ne. Dëshiron para që të flasësh. Në rregull, qetësohu. Vëlla, shiko mirë këtë fotografi. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Vërtet nuk e njoh, vëlla. Ec. Urdroni, si mund t'ju ndihmoj? Un jam avokat Yıldırım Altun, kurse ky është zotri Cihan Gülpınar. Përshëndetje. E kërkojmë vajzën në foto. Ka shumë rëndësi për ne. A e njihni? Kjo është myge. Do më thanë një, kush është kjo? Po, ajo ko pas kohë vjen këtu. Por javën e fundit para ka 10 ditë që nuk ka ardhur as pak. Pse e kërkoni? Mos vallë ajo edhe juve ju mashtroi? Bëri kontroll policia këtu para 3-4 ditëve? Po. Ishte një kontroll rutinor. Ata arrestuan disa klientë që kishin lënë narkotike këtu dhe shkuan. Kontroll rutinor, ha? Vëlla, këtu për të zbavitur vinë djem të ri. Si mund ta thuash? Zotëri Gjihan, ne nuk mund t'i ndalim. Kohë pas kohë ka kontrolle të tilla. Dhe në këtë mënyrë edhe ne pastrohemi nga klientët e tillë. Si? A vin shpesh policia këtu? Po. Një herë në javë. Ndonjëherë dy herë në javë. Çfarë është problemi, vallë? Djalim natën që kishte kontroll ka ardhur këtu. I kanë hedhur lëndë narkotike në xhep dhe e kanë arrestuar. Fat të keq, gjëra të tilla ndodhin shpesh. Ndodhin gjëra të tilla. Zotëri Gjihan, ju e dini se personat e tillë në të gjitha lokalet i kanë njerëzit e tyre. Kur ka kontroll në këtë zonë, ata i lajmërojnë. Kur fillon kontrolli policor, ata komunikojnë me telefon mes vete. Për këtë shkak, persona që kanë me vete lëndë narkotike ja hedhin në xhep atë dikujt tjetër dhe pastaj ikin. Në rregull, por çfarë ka lidhje me mygën kjo? Djalim ka ardhur atë natë që ta kërkoj atë vajzë. Unë nuk kam të drejtë ju mësoj, por do të jetë mirë nëse ju e mbani larg djalin tuaj nga ajo vajzë, pasi vërtet ajo ditë hap shumë të lashe. Në rregull, faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ju lëndon pas kësaj pune fshihet diçka. Nuk e di, Gjihan. Unë do t'i lajmërojmë ta merrit. Ta pyesh kë kontroll policor, ka qenë një kontroll rutinor. Në rregull, ta merr, faleminderit. Shihemi. Me të vërtet ka qenë një kontroll i zakonshëm, nuk ka qenë diçka speciale për atë natë. Gjihan, mos vallo zani po e zmadhon këtë gjë. Njeriu ka të drejtë. Gjërat e tilla ndodhin shumë shpesh. Ndoshta pronari i lëndës narkotike ka kuptuar se do të ketë kontroll dhe ka vendosur në xhepin Ozanit. Yıldırım. Po nëse ai qëllimisht e ka zgjedhur Ozanin, po nëse është kurth. Ti po thua se nuk është rastësi? Nuk e di. Derisa dikush po më hap të lashe mua, unë mendoj se kjo nuk është rastësi. Në rregull, mos u brengosti. Unë do të vazhdoj të u lumtoj.